Të vazhdojmë tutje me mësafirin e parë dhe ju paralajmërova që do flasim me zotrin Muhamet Arifi, drejtor në organizatën Balkan Sunflowers, do flasim për situatën shëndetësore të komuniteteve Rom, Ashkali dhe Egjiptian. Është një truesë që do të mbahet nesër dhe të gjithë përgjegjësit në fakt për shëndetin e tyre do të marrin pjesë në këtë truesë dhe besoj që do t'i dhënë edhe mendimet e tyre për zgjidhjen e këtij problemi. Përshëndetje, mirë se ardhët. Përshëndetje për ju dhe gjithë shikues të programit. Jemi mirë, so ardhur, do të ajte di për përmbajtjen e turizës, çfarë do të ketë nesër, bëhet fjalë për një temë mjaft të rëndësishme, sidomos në këtë kohë, ku jemi në ndryshimin e sezonit dhe kishim edhe problemin me frutën. Faleminderit shumë për ftesën. Balkan Sunflowers është duke punu në Kosovë që nga viti 99 dhe ka pasur shumë projekte. Dhe në vitet e fundit, 4 vitet e fundit, një prej fushave që është duke punu është edhe shëndetësia. Në vitin e këtë vit, po dhe gjysë në vitit 2016, ne kemi pas projektet të financuara në shëndetësi dhe Tereza ka për qëllim që aktivitetet e implementuara gjatë këti viti të shpalosen, do të kemi prezentime nga zyrtarët komunal që janë përgjegjës për shëndetësi, tash a do të jetë drejtoria e shëndetësisë apo ÇKMF, është një çështje tjetër e brendshme që ata të koordinohen. Por po ashtu ne kemi formuar 5 klube rinore, të cilat miren me shëndetësi në këto 5 në 4 komuna, 5 çadra ku ne kemi programe për psim zënje. Dhe ata do të prezentojnë punën që kanë bërë gjatë këtij viti. Po, cila ka qenë puna e tyre, monitorimi, apo problematikat, apo si ka qenë? Po, parimisht, kemi pas trajnime për këta tri që të informohem rreth ligjeve cilat janë në fuqi për shëndetësi dhe politika, strategjive të ndryshme. Pasaj për mekanizmat cilat janë të përgjegjës për implementimin e këtyre politikave, dhe së fundi për si të bëjnë avokim për të ndryshuar një situatë caktuar apo për të siguruar që Romt, Ashkët dhe Egjiptas i marrin shërbimet garantuara me leq. Pasandej ka pasur takime ndryshme, rritja e bashkëpunimit në mes të ÇKMF-ve dhe qytetarëve, me rrit një bashkëpunim. Tjetra ka qenë përmbledhja informatave rreth vaksinimit të fëmijëve. E dini se tash ka ndodhur rishtazi një problem i madh që në fushë Kosovë, por në komuna tjera, një numër i madh i fëmijëve kanë ndalë me frut, janë prekur me frut, një prej tyre fatkeqësisht kanë ndruar jetë. Kështu që ne 3 muaj rrallë zi këta tri kanë punuar ngushtë me ÇKMF në fushë Kosovë dhe kanë arritur që të vaksinojnë 730 fëmijë brenda 2 javëve. Vizita shtëpi për shtëpi. Po, të flasim edhe pak, të ndalim edhe pak të frutit, se është konsideruar se nështë ta mos vedisim i mjaftushëm i prenderve, i nënave apo dhe babalarve që nuk i ka vaksinu fëmijet të tyre, me ku keni bërë me që jeni të fokusuar në shëndetësi, cili ka qenë roli juaj në këtë rast? Njëre prej aktiviteteve këti viti, po edhe shumë organizata tjera paraprakisht, ka në posë vedisimin e komuniteteve romashe egjiptian për shëndetësinë. Ne kemi bërë lumtimin para 2 viteve, kemi dalë një raport për arsyet, problemet pse këto komunitete kanë probleme shëndetësore. Për shembull, kemi lumtu mbi 400 familje në territorin e Kosovës dhe ka dalë që jetëgjatësia mesatare është 58.7 vite, që në krahasim me shqiptar, cila 70 është kogja ndryshim. Diferencë shumë e madhe. Dhe aty kemi dalë me arsye ndryshme. Njëra jetesës, problemet, shëqeri, ndyra. Por problemet maj madhë është mos kurimi me kohë i sëmundjes. Ata kanë dëshirë me shku të mjeku, po për shkak të kushtëve të dopta financiare, një, nuk mundin me shku në shërbimet, me marë shërbimet sekundore dhe terciale. Ata shkojnë në shërbim primar të ÇKMF ose ÇMF edhe marin shërbimin e parë, injekcion apo në një tabletë, por nuk shkojnë me trajtimin e më të qeshëm me e shëru atë problematikë. Ata janë ankuar edhe për diskriminim, do thotë që ne nuk i pranojmë në mënyrë të barabartë, kemi rastin e shkullave, po ashtu edhe të punësimit, po ashtu e kemi edhe rastin e spitaleve. Por, Qeveria e Kosovës në prill të këti viti ka aprovu strategjin për përfshirin e komunitetet Rom Ashkali Egjiptian, në fakt për Rom edhe Ashkali. Edhe i ko 4 fusha, është edukimi, punësimi, strehimi edhe shëndesia. Edhe fatkeqësisht, bashkë e shikova pak më herët, janë ndarë 285.000 euro, janë planifikue
285.000 euro për 4 vite për me përmirësu situatën shëndetësore këtyre komuniteteve. A mendon që jetë mjaftueshëm ajo shumë e parave, kur problemi është shumë i madh? Nuk mjaftojnë ato para as për një vit, e leje për 4 vite. Kështu që është qesharake, po s'kem çka bëjmë, kjo është ajo çka ka bërë qeveria. Shoqëria civile ka intervenuar, ka ndihmuar, por buxheti për shëndetësi, por dhe fusha të tjera duhet gjithsesi të rritet. Po, është edhe edukimi një rapid pjesë e tjera që ata vazhdojnë të jenë mbrapa. Diskriminim ka në të na fushat. Si në edukim, si në punësim, si në gjithas fushat. Por fatkeqësisht nuk është i dokumentuar dhe nuk ka shumë ankesa, ka ankesa nga ky komunitet? Ka ankesa, por nuk ka ankesa që artikulohen edhe mirën parasysh. Tash edhe s'mirën shumë seriozisht. Mas por nuk e din çfarë drejta kanë ata, nuk e din drejtën, nuk e din që e drejta tyre është shkel. E dyta, nuk kanë mundësi akademike vetë vetive për më marrë me hecë, edhe nuk din ka me shkue, ku me artikulu problemin. Pastaj ka u për dhe pangbesimi në institucione që mu marrë me ankesa, kur e shojnë që një gjykatë që kanë 3-4 vjetë për mu marrë një rast, ka u për dhe besimi edhe e lojnë këtë shështë e krejtë. Krejtë. Duke që e kemi edhe një video, nëse e kemi gati nga regjia, që ka të bëj? Po, ne para 2 vite kemi bu një film dokumentar, e cili është faqë në komunë ndryshme, media sociale, për me ngritë vedisimin e qytetarëve që ata kanë probleme shëndetësore, me pa pak ma mirë probleme shëndetësore. Njëkësisht edhe institucionet i kemi shfaqë filmi që edhe ata me pa me qëfar probleme balafoqon këtë komunitete. Dhe në fakt, cilat janë problemet e tyre? I përmendëm disa që janë të shumëta, por ju si prioritet, ndoshta për t'ju ndihmuar, cilat janë? Po, tash po flasë ato që ka i ka bëhe dhe strategia, ka bëhe ekspertat. I kam informat ato, thua që lindjen në shtëpi janë 38%. 38% lindjen në shtëpi, që është problem, duhet më marë parasysh. Tjetra është imunizimi, 30%. Vaksinimi. Imunizimi plot i vaksinimit. Pasa e thënë, lindjen moshën e hershme, 16.7%. Nër 18 vjetë mosha hershme. Më falë, e kemi e vedon të shuajmë. Doja të di, ku janë bërë këto gjërime? Këto gjërime janë bërë në 3-4 lokacione. Kjo është në Obilic, në fshatin Plementen, ku është edhe Kosova B, ku banorët, së e dyne, një prej banorëve i ka njerë dhe hapa, diku 170 hapa, larkë të tërmë elektronës, edhe mundim e pasë që qëfar kushtet mjerushme këta njerë zjetojnë. Shkelja të drejtave të njerëzit, mësoj që bëhet fillimisht shumë aspekt. Mënyrën e nëse shënë është një ndërtesë aty në ndërtesa sociale, njëra prej tyre është djegur në ditën e parë kur është inauguruar kulmi, edhe ditë mbas dite sot ajo ndërtesë është totalisht e pajetueshme, pa banueshme. Edhe ka qenë një punëtori, një konferencë organizuar nga OSB-ja, i falenderoj, ku kanë kërkuar intervenime imediate për këtë rast. Kanë mëndu me regullu kulmin, unë kam përthonë jo kulmin, po do të evakuemi me njërsh. Edhe mi strehu këta njërës, me renua ndërtesë, me marru diçka tjetër, sepse nuk është gjithja jo me renovu diçka cilë nuk jetuat. E kemi edhe çështjen e higjienës që vazhdon të jetë shumë probleme, pas fëmijët e komunitetit Romashkali dhe Egjiptian i shohin në rrugë, në orë të vunat të mbrëmjes, këto është dhe riziku tjetër, i trafikimit me pas, keshpërdërimit të tyre. Temi qartë, higjena familjarën këtu shtëpi nuk është e keqe si e shohin njerës. Ne jemi një musliman, shumica këtyre njerëzve dhe higjienën e kanë prioritet. Jo, mënyrën e ku jetojnë dhe kushtet, ndonjëherë një herë e pro. Nuk kanë asfalt shumicën rase, nuk kanë rrym, nuk kanë ujtë pishëm. Pastaj punojnë punë që jënë qënë të shtira. Vinë të lëdhë shumë, papunësia është mbi 95%, dhe 97% është papunësia në këto komunitetet. Edhe në momentin që ti nuk i mjetë e financore, është shumë pështirë me mbojt një higjenë të mirë. E higjena vjen edhe të ushqimi, kër nuk i mjetë e ki edhe ushqim dopt, ki shumë brumra, ki shumë shqeqer, ki shumë vaj, nuk i pem, nuk i perime. Edhe normalisht që këta ka probleme në dyrë, me shqeqerë, me shumë probleme që nuk ishtë doshë në bolava që unë kësot. Për mes këtyre të rejezave, me ndonë një ngritin e vitisimit dhe takimin e më njerës për gjegjës, për që ndalë në ndima, apo cilja është arsion? Parimisht është me prezentu
aktivitetet që janë bërë gjatë të vitit, ku do të prezantohen problemet që kanë qenë para një viti, çka është bën brenda këtij viti dhe çfarë probleme ka që kanë mbetë pa u realizuar dhe të shohim se si mundemi të koordinohemi niveli qendror me nivelin lokal sepse ekziston një mos koordinim vertikal e po ashtu si mundim përfshijen donatorët apo shoqëria civile në realizimin e aktiviteteve të cilat mundem të përmirësojë jetën e këtyre qytetarëve sa i përket shëndetësisë. Do të kemi edhe punëtor shëndetësor, siç thatë edhe ju, dhe besoj ata do ta thojnë ashta më mirë problemin dhe daljen nga ky problem i këtij komuniteti. Gjithsesi, për shembull për marr një ambulant në fshatin Plemeten, e cila nuk ka pas mjete esenciale, aparat shtypjes gjakut, aparat për matjen në sheqerit, nuk ka pas në fshat. Ne kemi marrë ato mjete, 5-6 euro, shumë nuk ka kushtuar shumë, edhe ato mundem të ndikojnë shpëtimin e jetës. Se nëse një pacient vjen atë nuk ka shtyp aparat me shtypin e gjakut, atëherë mund me vdek. Në një ndërsa në shumë bazike, elementare, që me një intervenim shumë dvogull, mund më zhjetë situata. Po besoj që këta mjekët do të prezentojnë problemet edhe ato aktivitet që kanë marë, sepse ne jemi shumë të lutur me bashkëpunimin që kemi pas me mjekë. Mjekët janë shumë të lutur që i bashkëpunim me neve, sepse tash na kanë pas si dorë e djathë për me arritë komuniteti. Fatkeqësisht në fushë Kosovë, është për Kosovë është mbi popullume në krahasim me regjistrimin e popullsisë që në vitin 2019. Nuk ka mjek mjaftueshëm, nuk ka financat mjaftueshme për me prek atë numër të banorëve që i ka. Është trefishi nga ajo që merr financa. Po se ishte ndërtimet që janë bërë. Nëse shkon fushë Kosovë mbrëmje është një mjek. Në çka nëse ai mjek shkon në vizitë shtëpiake. Shtëpiake ose pa u. Tash e di që ka një mjek për një projekt, për një kohë caktuar, po çka mënyra faqat, do të thotë statistikat po ashtu janë problemi i madh në këtë Kosovën. Po poshtërish në shëndësi. Për shkak të fushë Kosovë nuk e dimi se sa gra kanë lind të shtëpia. E dim në spital, në krejtë Kosovën se kanë lind, po nuk e dim sa kanë lind fushë Kosovë. E shumë pësane tjera që nuk kemë informata statistika specifike për më marë specifikisht për një problem. A do të marë një esë pjesë në trujesë edhe përfaqësuesit e komuniteteve, apo do të jenë vetëm zyrtarët? Ne kemi ftuar nga Ministria Shëndetësisë, kemi ftuar nga Drejtoritë Komunale Shëndetësisë në për 4 komunat të funksionojmë, ÇKMF-t në 4 komuna, të rinjt që punojnë me kanë punuar me këto komunitete, OJC-t që punojnë në sferën e shëndetësisë, edhe donator. Kemi ftuar tash sa është pjesëmarrja sepse fatkeqësisht një problem në Kosovë që këto komunitete nuk janë prioritet institucional. Është një komunitet tjetër prioritet. Edhe jo shumë japin rëndësi kësaj. Në momentin që vdes një fëmijë, lajmi i keq, lajmi i mirë. Edhe gjithë gjuhën për atë lajm, po kur duhet diçka. Edhe ajo zgjat 3 ditë edhe kaq. 3 ditë edhe kryet. Po kur kemi me prezantuar një projekt një vjeçar ku i bën shumë aktivitete të mira, edhe dikush marr me pa edhe me mësu, me shkëmby përvoja të mira, po edhe mi pa edhe problemet që me planifikuar diçka në afaxhate, mediat për shembull nuk vijnë për diçka të tillë. Shpresoj që do të vijnë, po është një moment ku mundem me pa shumë sene të mira në konferencë. Po. Nuk do të ketë më shumë të mira se të këshia. Urojmë edhe ne të shohim ashtu, do të thotë di vetëm edhe për nonat, a janë të përfshira në ndonjë projekt nonat e komuniteteve romashkali dhe egjiptas, që pothuajse i duhet një edukim në aspekte përgjithshme. Po, për shembull, një prej aktiviteteve në Plemetin, ndërtesa sociale ka qenë që mjekët e shtëpisë shëndetit kanë shku në çdo shtëpi, kanë vizituar dhe kanë folur për shëndetin e nonës pas lindjes. Mundi me pa edhe emision dhe të këtë që ka qenë aty, ka qenë shumë impakt i madhë. E kanë gjetë një zonjë e cële ka lindë dhe nuk ka pasur prajtë fare. Nuk e ka ditën. Shumë probleme shumë të vogla, cëllat besoj shumë letë mundë në muzgjithë. Po, urujmë edhe ne, nështëta regjia në bën gati edhe për disa minuta ta shojmë bashkë edhe dokumentarin e përgatitur për komunitetin Roma, Shkali dhe Egjiptas, dhe me pas kalojmë tek rubrika jone e përditshme udhëtimi. Faleminderit shumë që ishe pjesë jona, i të shëroj punë të mbarë dhe urujmë të takojmë në projekte të tjera, por që të jenë me progres. Faleminderit shumë.